Pjesare e flotës të Peshkimit me 120 anije, Shqiponia nuk lundron më. Prej kohësh ajo qëndron për remont derisa të gjenden parat. Të njëjtin fat kanë dhe shumë të tjera. Pronarët nuk kanë mundësi financiare të riparojnë në një tjetër vend të rajonit. Nuk është e largët koha që ato do të përfundojnë të mbytura në basenin ujor. 70% e flotës thuajse është e shkatruar. Kemi pasur mbi 10-15 rastet të anijeve që janë mbytur në bankinën e Peshkimit ku kanë qenë të lidhura për shkak të amortizimit të pjesës fundore. Mungesa e një kantieri detar, vend në të cilin mund të kryejnë riparimin dhe kontrollin e mjeteve të lundrimit, po e çon këtë sektor drejt degradimit. Riparimi i pjesës fundore të anijeve me qëllim shmangjen e tragjedisë detare mbetet e pamundur. Llogarisë është një vend, një vijë bregdetare për 474 kilometra vijë bregdetare dhe sot mos të kesh një kantier kur edhe fiset ilire kanë pasur normalisht molet dhe vendet e tyre kur riparonin anije, domethënë sot në vitin 2014 është absurde të mendosh që në Shqipëri nuk ndodhet një kantier për riparimin e anijeve. Kërkesën për ndihmë kryetari i sindikatës së Peshkimit në Durrës i drejton drejt për drejt kryeministrit. Përfitoj këtu nga rasti që një mesazh zotit kryeministë, mesazh të drejtë për drejtë që të vendosi veten dhe autoritetin e tij për një projekt për ngritjen emergjente të kantierit të anijeve të Peshkimit për riparimin, sepse flota sot është një situatë kaotike. Në masterplanin e portit detar apo edhe në portin e ri të Peshkimit, i cili mbetet në ndërtim e sipër, nuk parashikohet remonti i anijeve. Kontrollet vjetore në portet e vendeve fqinj kanë një kosto të lartë financiare. Ndaj në këto kushte, sektori më i madh i industrisë së Peshkimit në Durrës pritet të shkojë drejt zhdukjes.